Neve që mlidhemi këtu, jemi mbledhur, jo se duam, s'kemi qa bëjmë. Jo, edhe unë kam ardhur se ju pash në Tash hall. nis unë se jam 82. Edhe 100, bab. Jetë e shëndet. 44 lindi e shporri armikun. Po. Ashtu. Edhe kjo zonë këtu, të mos e mburrim, po ka dhënë atë të saj. Po, ka E dhënë. zona me mirë, zona me madhe. Edhe ta zemë që në kohën e burrave të parë, edhe Beratin e kish krej. Edhe Beratin e dëgjonte këtu. Lere pas e pashe, këteje, Lora, me këta bënim neve. Nuk bënim me Levën. Levën më fali për gomarësh, për të shitur, për të bërë pazar. Për të bërë pazarësh. Edhe Enver Hoxha që e qu një takam të keq, i vuri emrin Skënderbeu, kooperativa me madhe në zonë. Këtu. Po sot? Sot kërkojnë se është kjo punë, nuk të do njeri mi vete sot. Duan kështu. Po kush ju do të keqen, më babë? Iki, të keqen, këtu për Kush ja mua, do të keqen këtij të thash, komuniteti? si në basë asaj nuk më takon të flasë. Edhe për ujë të pishëm, unë jam socialist, nejse, më nga. Erdhi Edi Rama për kanalin e prishi autostrata, mirë, le ta prishte. Qa tha i po më habisi, tha. Ujë, tha i, u pre kanali që atëhere. S'ka ujë me. Qa ka? Ka që po njomet Levani? Edhe pak, mos ta shumë këto frakua lartë. Edhe s'vjen ujë tek ju? Jo, s'ka ujë këtu. Këtu të vi ujë të, jo i pishëm. Po s'ka ujë për të pirë, zotri. S'ka ujë për të pirë? Vaditje, për vaditje. Ore për të pirë, a ke a s'ke? Për të pirë, ti po zemë të keqen, për të pirë, ti ku e gjeju? Ha. E, je Mirë, pirë bab, ujë si si ja kalon? Bjerujt. Bjerujt e vaditje dhe për këto. A kishit ujë në kohët e Enverit? Plot kishim. Po pse, ku i ku Edhe uji, kush e drita mori? ti kishim, a i pruri. Kush e mori? E mori Sali Berisha. Ne po mujmë, e di pse e Të dy, kujtoj. ha? E di pse e kujtoja. Ja këta njerëz, kur do të lexoje, Qa është kjo më bab? lexoje, lexoje. Nuk e lexoj dot gjithën vlla. A kjo është e Ramis Katovica e 89-ës. Katovice, Ramiz Ali, Pleniumi, e Gorbatovi. pleniumi i fshet. E, ajo vazhdo sot. Pleniumi i 10. Mos gaboj, i 10 i ka qenë, ë? Pleniumi i 10. Do ta jap unë. Po, po do flasim Po po. e kujtoj, Po, ja do kaloj direkt me atë do nis. po mua tash i leri llafët. Jo, jo babe, më fal, E do kërkoj më ndjesë. dëgjosh mua si Po, dëgjova. po, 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 po. Po e kujtoj, kishte të mbeta plot, po vojnë për më mirë, jo më keq. A i deri këtu e pruri. Hidhja poshtë, qa të keq e kishte, dakord jam. Dhe e më mirë, ta kenë të më afër, jam i moshuar, nesër, më keq do jem pa kema, pa syja, pa... Të vetëm unë në Levan, qa është ky Levan, qa Levan? Pa kemi ne jemi për një rrethë, ne jemi për kryeqytet. Ta ngrej Tiranën ta bjeri këtu. Këtu ta bjeri. Ashtu jemi ne. Ne e shtrojmë me grun, me misë këtu. Këto vende. O bab, rrim te shërbimi, ti të shkosh në Levan, sa duhet paguash më bab? Ore, unë s'vete do që pas para kam. Sepse nesër po t'i iki, ti do duhet që të paguash furgonin, apo jo? Do më marri që vlla im, do më çoj hajde këtu. Po ujë se paguaj do. Të vete Levan nuk kam. 10.000 leka. Zotëri, Me një llaf, janë ato që me një llaf, përba kjo, që Po, thashte unë, Katovica. Katovica. Fjalët e shumta janë fukara lek. Se ka të- Ne dhe nuk luajmë që këtea. 35 vjet një pikë ujë. S'ka një pikë ujë. Po t'ja jap Dhe të unë. dalë të thonë. Të gjithë halleve dhe shqetësimeve që gjithë zona, po veçarisht Cakrani ka pasur, pothuajse i kemi vënë në rrugën e zgjidhjes. Në qoftë se ne do të vazhdojmë të kemi qeverinë tonë, të kemi Partinë Socialiste, të kemi Edi Ramën kryeministër, sigurisht ajo derë atje është e hapur për të gjithë ne. Është e hapur për të vazhduar investimet, për të vazhduar projektet dhe për të ecur përpara drejt gjithë atyre objektivave që kemi. Me një llaf, neve duam këtu edhe po të ketë mundësi. Mos ma thuaj mua, thuaja kamerës atje drejt për drejt kryeministrit. Duk, vuaj në kamerë, unë duhet... Jo, jo, thuaja atij, direkt drejtoju atij. Fundja të vijë ai që e bëri këtë qotë, të vijë këtu, e të na i mbush mendjen. Qysh tek, edhe do pyetur populli, jo të pyetet qeveria. Ça poshti, do na hedhin drejt nejit, na mbysi. Kaq. Faleminderit. Nuk u zgjidh të vijë këtu ai, ai që e bëri. Ça do bëni po nuk u zgjidh? Ça do bëni ju si banorë? Vetëvendosje ngrihem kamu. Vetëvendosja? Po, nuk duam asnjë gjë. Edhe pensioni im që jap unë, që një kam në gropën një përjashta, vetë e thirë, më ikin mua zotë, unë shkas atje, nuk ka, nuk dua të. Spitalin e bëri Enver Hoxha i llafër, ka bërë mirë, gjëra, ca gjëra, i ka bërë mirë. Se mos u heqë edhe spitali, mor babë. Po, ça s'ben ai po gjeti, po gjeti kështu budallenj. Po nuk besoj gjej. E qartë, e qartë. Do, do kthehemi menjëherë tek ty. Tu e lash unë dhe ta çoj tjetër. Faleminderit, faleminderit babë. Faleminderit. Të nderuar miq, vetëm një ndërprerje të shkurtër publicitare. Kemi shumë banorë në Cakran. Po hiqet gjendja civile nga një fshat, gjoja fshat sepse këtu është qytet. Vetëm emrin ka fshat. Pra fshat figuron në letër, po të shikoni pamjet që unë do t'ju servir, është një qytezë. Pra miq, menjëherë mbas publicitetit.